Jam në studio të dashur shikues dhe tash është momenti për parashikimin e motit dhe për kushtet atmosferike që do të mizotrojnë gjatë ditës së sotme dhe të nesërme në Kosovë, rajon dhe më gjerë. E ne si çdo herë tjetër fillojmë spari me vendin ton, ku gjatë ditës së sotme, qysh në orët e para të ditës kemi pasur rreshtje të shiut e kështu do të vazhdojë tërë dita në të gjitha qytetet. Temperaturën minimale për ditën e sotme do ta mbajë Mitrovica dhe Prishtina me 6 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale Gjakova me 20 gradë Celsius. E ne po vazhdojmë edhe në ditën e nesërme, ku edhe nesër do të jetë një situatë e ngjashme në vendin tonë, ku do të kemi një mot të vranët dhe me rreshtje të shiut duke përfshirë të gjitha qytetet. Temperaturën minimale për ditën e nesërme do ta mbajë Gjakova, Prizreni, Prishtina, gjithashtu edhe Mitrovica me 5 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale për nesër do e mbajë Mitrovica, Gjakova, Prizreni me 18 gradë Celsius, ndërkaq qytetet e tjera i kemi me nga 17 gradë Celsius. Mirë, kështu po kalojmë edhe të territori i Shqipërisë, ku përkeqësimi i kushteve atmosferike pothuajse ka përfshirë edhe territorin e Shqipërisë. Kemi minimalën për ditën e sotme në Korçë me 6 gradë Celsius, ndërkaq maksimale shënon me 24 gradë Celsius në disa prej qyteteve siç është Gjirokastra, Vlora dhe Lezhë. Pra shihet se ky territor i Shqipërisë me temperatura që ndron mirë, por përkeqësimi i kushteve atmosferike, siç e cega edhe më herët, e ka përfshirë gjatë ditës sotme dhe do vazhdoj edhe gjatë ditës së nesërme, ku këto dy ditë do të kenë rreshtje të shumta të shiut në të gjitha zonat. Ndërkaq tani shohim edhe temperaturat për sa i përket 24 orëve të ardhshme në territorin e Shqipërisë, ku si që ceka do vazhdojnë përkecimi i kushteve atmosferike. Do të ketë shi edhe të shunën edhe djelë, nuk mundën me shku, jo, mundën i me shku, po nuk është ku hajë mirë as me ikë në Shqipëri këtë vikend. Definitivisht, jo, për shkak se reshje dhe dendurat të shiut, po thuaj se do përfshin tërë zonat edhe do jenë prezente gjatë tërë ditës, deri tek orët e mbrëmjes. Kemi minimalën për ditën e nesërme në Korçë me 3 gradë Celsius, ndërsa maksimale është 1 gradë më e ulët, duke shënuar 23 gradë Celsius në disa prej qyteteve, siç është Elbasani, Fieri, Berati, Vlora dhe Gjirokastra. Këto pra janë edhe temperaturat edhe kushtet atmosferike për sa i përket Shqipërisë. Po vazhdojmë tani në Maqedoninë e Veriut, ku do të jetë një situatë e ngjashme sikurse në vendin tonë edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoninë e Veriut, pra do të kemi përkëtësim të kushteve atmosferike, gjatë ditës së sotme ka shi edhe atje në të gjitha zonat. Atëherë temperaturën minimale e mban Kumanova me 8 gradë Celsius, ndërkaq temperaturën maksimale e mban Shkupi dhe Kumanova gjithashtu me 23 gradë Celsius. Pra me temperatura edhe në Maqedoninë e Veriut jemi mirë, pasi që temperaturat janë të larta pësaj përket kohës edhe periudhës. Kësaj periudhe, po, e vërtet. E ne po vazhdojmë edhe në ditën e nesërme, ku edhe nesër do tjetë një mot i ngjajshëm, duke pasur prezencë të rreshjeve të shiut në të gjitha qytetet. Atëherë temperaturën minimale për ditën e nesërme do të mbajë Struga me 4 gradë Celsius, ndërkaq maksimalen përsëri Shkupi dhe Kumanova me 19 gradë Celsius. Pra gjatë ditës e nesërme do të kemi një maksimale më të ullët. Perfekt, edhe ne si për fund kalojmë si çdo herë tjetër te kontinenti evropian, ku kemi mundësi me i pa krejt temperaturat që po mbizotrojnë në qytetet të ndryshme. E kemi pra minimalën me 0 gradë Celsius për ditën e sotme, nuk kemi minus gradë kësaj here, e kemi në Oslo dhe në Moskë, në qytetet më të ftohta, dhe e kemi maksimalën me 26 gradë Celsius në Romë dhe në Stambol. Imaginoni 26 gradë Celsius në këtë kohë, është një temperaturë mjaft e mirë, ndërka që vazhdojmë të shohim temperaturat edhe përsa i përket ditës së nesërme pikrisht në këto qytete. Vlen të ceket që përkeqësimi i kushteve atmosferike po ndihet dukshëm në kontinentin evropian, e kryesisht tek pjesa qendrore e tij, ku masat e ftohta ajrore veriore kanë një ndikim mjaft të madh që sa ditë tutje. Kemi minimalën përsëri me 0 gradë Celsius në qytetin e Moskës për ditën e nesërme, ndërkaq maksimalja është pak më ulët, duke shënuar 23 gradë Celsius në qytetin e Romës, ndërkaq kemi maksimalën në Athinë me 22 gradë Celsius, kemi Stambullin me 20 gradë Celsius, ndërsa qytetet tjera kanë temperaturë dukshëm më të ulët. Po. Mirë pra, ka që sa i përket parashikimit të motit për ditën e sotme dhe të nesërme, tani pa humbur kohë, po juftoj të ndjekim rubrikën pundore, ku këtë herë nxënësja e shkollës dhe British